si rezultat i projektit dhe të të Elite Youth Development e organizuar nga Federata, së bashku me profe në Edmond Rogurova dhe me Federatën bashkarisht. Këtë gjithë litarët të cilit kanë tregu potencial mjaft të mirë gjatë këtyre ndeshve që i qilujnë dhe të tëtë në selektimit e tëre. Ne si staff, bashku me staffin tim, kemi përgjithë litarë ma adekuat, ma të mirë, ma në formë për momentale që ne t'i testojmë dhe t'i shojmë nga ofër. Dhe tëtë jonë futbolist që jonë rrëth 90 futbolist, ne qenë aty këtu, dhe të mundohen që të bim në një numër 25 litar, mes litar që do të qkojmë në turnirin që do të mbohet Shqipëri. Është shumë interesant mosha atyne, është delikate, dhe të të është një fase pubertetit, të cilët këta litar të ndryshojnë her pasere, për të mirë dikush aty stagnon me gjitha të, këta litar që kemi ftu, dhe të jenë një numër shumë të madhë, ne si staff dhe të japim mundësin se cilit futbolist që të tregoj vlerat e vete edhe të bojmë rrethin në ngusht dhe të formoj një informacion prej 20 litarve me tre portirat të cilët do të dëshmojnë këto ditë që jemi të bo për çdo javë që të kenë këdhe këta hapsinën e duhur. Normal që të këta futbolista që jënë emocionet prezent dhe ne përmundohen që t'ju hepim e rastet një vetëm 2 apo 3 katarat që të kenë edhe këta ma një tendi, një farë ngrocie, të veshin fanelin e komtarës, të përjetojnë emocionet që e futboli edhe Federata Futbolit Kosovës. Dhe të tëtë ne dhe të të kemi edhe nesër një grumbullim me regionin tjetër dhe pastaj dhe të thrasim ata të cilit e kanë kalu dhe të proven që jo në kanë bindë në si staf dhe dhe të formujem një grup prej që së dhashtë edhe ma përpara 25 litar edhe me ata dhe të punojmë gjithë një herë njavë apo edhe ka fundi para se me shku atje dhe të grumbullohen këtu në kompleksin Hajvalis që është një kompleks mjaft interesant, mjaft i bukur dhe edhe në shërben neve si trajnera që të vendosim këtu, të flenë, të vëtojnë të hajmë edhe të përgatitin sa më mirë për atë turnir. Pra, jemi këtu në vazhdimësi të projektit ku trajneri i komtarës U15, Ilir Nalbani, me stafin e ti, vazhdojnë me pjesën e seleksionimit të lojtarëve që kanë marë pjesë natyrisht në përzgjedhjet dhe lojtarët e regioneve të cilët janë përzgjedh tashma e disa kohë. Pra, puna vazhdojnë dhe jemi këtu në atë cilësi. Shpresoj që në javët në vijim për përgatitjet për turneun që na pret në Shqipëri do të jetë në fund të tetorit, ta kemi një grup cilësor të cilët dalin nga projekti Elite Youth Development Program. Absolutisht, unë gjithmonë jam i bindur, gjithmonë e kam thënë që në Kosovë ka talent jashtëzakonshëm. Është përkushtimi jonë dhe puna dhe kujdesi që na duhet të tregojmë ndaj tyne. Pra, pjesë e këti projektit është që të afrohemi sa ma tepër, të marim hapa sa ma transishëm që të abim këtë program të kryojmë në akademi, jo vetëm me fjalë, por diçka të qëndrushme, diçka që kryohet për si ushqys, do me thonë, i komtareve në zinxhirë. Ajo do t'ishte ideale, diçka për kohënat që vinë.